Altindara dhe ishte një djalosh i futit merrin beratit dhe nuk kurseo as kënd që i doli për parë. Gjukata e Tiranës në 2011 ka hedhur dritë mbi pasagën në 25 shkurë 1998, ku në shenja akmare, Altin Dardan të ndoqi i këmbëkëmës dhe së bashku me ushtarët e ti ekzekutoi Burhan Tomorin, të cilin e akuzonte për vrasin e babait të ti. Për shërje e plumbave, mori jetën dhe tre personave të tjerë e dy mbeten të plagosur. Të merri i beratit, ja doli të mbijetonte të policisë, por pak ditë më vonë, ekzekutohet në Janin në Greqi. Altin Dardan në vitin 1997 ishte një prej personazheve më të frikshme të krimit në Berat. Lindardo vendos në qendrën e konfliktit që shkaktoi më shumë se 300 të vrarë në Berat gjatë viteve 97, jo vetëm si pjesë e krimit, por edhe sipas ai për shkak se në vitin 1993 mori pjesë në vrasjen e të vllajit të Burhan Tomorit, banor i lagjes Vakef, dhe në 6 korrik të 1997 organizoi vrasjen brutale dhe masakrimin deri në ndarjen e copa-copa të vllajit të madh Shefqit Tomorit. Qarja e cilat degjenoi në shpallin e luftës mes Altin Dardës dhe Burhan Tomorit. Për masakrën e 25 shkurit, në vendimin e gjukatës thuhet i pandehur Gëzim Kasemi dhe shtetas i Altin Dardë, Altini Sufisi dhe i dënuar i Agron Bilali, gjithashtu dhe viktimat Burhan e Abdurrahman Tomorit, Behar Eskiu dhe Kastriot Beko, të dëmtuarit Ramadan Eskiu e Vla Shkurti, kanë qenë banorë të qytetit e Berati në vitin 1998, më da 25 shkurë 1998 dhe lokalin e lagjit 30 vjetori, pra stadionit e futbol të qytetit e Beratit janë Vram Ramzjari, Burhan Abdurrahman Tomori, Behar Eskiu, Kastriot Beko, si dhe shtentuar të vitet e Ramadan Eskiu e Vla Shkute. Përshka këtë numit shumë të matët e shtënëve në vëgjarja janë niso forcët të shumë të policia. Në informacionit e matë në rrugë operative, është vënë në djenit të faktit se vrasja dhe tentativa e vrasja dhe se personet të lakë përmëndu shkryrë nga një grupi armatosu për 4 persone, drituar Altin Dardha. Viktima Burhan Tomori që ishte pasur në konflikt në Altin Dardha, përshka këtë vrasja dhe se të atit në shtetasit Altin Dardha dhe përpasoj me styre gjiston dhe një armisi i hapër. Ky fundit për këtë shkak ka përgatitur vrasja e Burhan Tomorit. Për arritje në këtë qëllim, Altin Dardha ka bashkëpunuar me të pandehurit Gëzim Kasemi, si dhe Altin Usufi dhe Agron Bilali. Gjithashtu Altin Dardha së bashku me personat e mësipër kanë marrë masat e nevojshme, kanë siguruar armët e zjarrit dhe mjetet e tjera të nevojshme, kanë kontrolluar lëvizjet e viktimës dhe kanë përgatitur plane për kryerjen e vrasjes. Autorët e kësaj ngjarje të rëndë kanë përdorur për kryerjen e veprës penale një atomjet tip Ford. Në këtë atomjet kanë siguruar një sër sendesh vetjak që kanë shërbyer për fjetje dhe ushqim, kanë siguruar maska si dhe armët e zjarrit, municionet me të cilat do të kryej vrasjen. Ditën e ngjarjes, më datë 20 shkurt, rreth orës 10, pasi janë informuar për vendolljen e viktimës Burhan Tomori, shtetasit Altin Dardha së bashku me të pandehurit kanë shkuar në vendin e ngjarjes dhe pasi kanë zbritur nga atomjet tip Ford, kanë qelluar secili me armë zjarri me brëshërinë në drejtim të viktimës Burhan Tomori. I pranishëm në këtë moment nuk ka qenë vetëm viktima Burhan Tomori, por ka qenë dhe Abdurrahman Tomori, Kastriot Beko, Behar Eskiu, Ramadan Eskiu e Vla Shkurti. Abdurrahman Tomori, Kastriot Beko, Behar Eskiu, se rezultati brëshërive të prejlave ka gjetur vdekjen, ndërsa Ramadan Eskiu e Vla Shkurti ka pësuar dëmtimet të shkaktuara nga armët e zjarrit. I pandehurit Gëzim Kasemi së bashku me autorët e tjerë të ngjarjes, pasi kanë qelluar në drejtim të personave të mësipët, duke përdorur automjetin tip Ford, me shpejtësi janë larguar në drejtim të lagjes Uznov, në dalje të qytetit të Beratit. Në udhëtim sipër në vendin e quajtur lokali i fiqve, autorët e ngjarjes kanë lënë automjetin dhe aty Altin Dardha ka marrë automjetin tip Toyota me targa të Beratit, të shtetasit Rëqose, dhe më pas kanë udhëtuar në drejtim të fshatit Vodic. Në fshatin Vodic, Altin Dardha ka marrë në kërcënimin e armëve automjetin e shtetasit Ferdinand Kalemi, të cilin e kanë detyruar të ecë në drejtim të Luginës së Përrojit, të fshatit Vodic, në drejtim të fshatit Bogdan. Për shkak të terrenit të vështirë, automjeti i drejtuar nga Ferdinand Kalemi nuk ka mundur të ecë më tej dhe aty autorët e ngjarjes janë larguar duke vrapuar. Duket se vendi i ngjarjes është shumë afër me vendolljen e drejtorisë së policisë së qarkut, dhe punonjësit e policisë janë vënë në ndjekje të autorëve. Gjatë ndjekjes, Altini Sufi, se rezultati i operacionit të policisë ka gjetur vdekjen. Altin Dardha ka flakur pantallonat e tip blue jeans, ku ndodhi dhe një pasaport me fotografinë e tij, por me emrin Ilija Pando, lëshuar nga komisariati i policisë Sarandë.
organi proceduos në shtetës Italtini Sufi ka vendosën mos fillimin e procedimit penal për shkak të vdekis e ti, nërsa për shtetës i Altin Tarda është vendosë pushimi e time, pasi ka rezultuar se është vrarë njësa dit pas njares në janin të Greqis. A ju vrarë nga vrasës i njohën nga Kuqova, Arjan Paja. Mitë dhe vjetër e shikonin tashmë si barë Altin Tarda, a i nuk u duhe më dhe po e tërgonin të redit trek të Arjan Paja, një vrasës nga Kuqova, që ishte i porosilur tjetë të fund ka popandës më të frishëm të operatit. Shokët e ti e këshin të rëftuar. Altin Tarda nuk i duhe më askujt. Vdekje e ti e për të fund një luftë të gjatë mës bandave. Të gjithë dilni të pasër me eliminimin e Tardës. Dëshmitarë thanë se ai është varrosur në Athinë. Në ceremoni mortore morën pjesë 6 persone nga rrethi ngurtë familjar. Asnjë nuk e ka parë trupin e Altinit dhe vetëm gjë që dihet është biseda e fundit me vrasësin e tij. Ai ka kërkuar t'i falë lirën duke i premtuar një festë me para. Pak muaj më vonë, në 23 tetor të vitit 98, u ekzekutua në Durrës për vrasësin e Altin Tardës. Paja u eliminua nga pestarët e bandës së Durrësit dhe në krye Lul Berisha, e sapët e bandave të Beratit ishin përzier me grupet më të fuqishme në vend.